Transmeton Imam Bukhari në sahihun e tij nga Abu Huraira. Leo të ndërshën veçanti që sot nëse ne shkoqitmi dhe e mormi vetëm këtë hadith, mendoj se është i mjaftoshëm që të solidarizomi të jetoj me ta. Transmeton Ebu Hurejra që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu azza wa jall më ofendoj biri Ademit, edhe pse ati si takon që të më ofendoje, më përgënjështroj biri Ademit, as pak nuk i takon ati të më përgënjështroje. A e dini kur e ofendojmë në Allahu? Thot Allahu azza wa jall më ofendoj biri Ademit kur tha se unë kam fëmi, ndërsa unë e jam aj i vetëmi es-Samed, që s'kam nevoj për asken, të gjithë janë të nevojshëm për mu, lem elid wa lem ulet, as ka lind as kush pej mu, as une nuk jam i lindur, dhe as kush nuk më përgjason mu. Zoti jon ash a i cili e definoj vetën e ti në suratul Ikhlas, që ta kuptojsh përse kjo sure ka vlenën se një tretë e Kur'anit, nga se Allah u tregon se kush ash zoti jot. Nëse të pysin kusha zoti jot tuaj, Allahu azze o gjell, si që ka thonë Kurani Kerim, ol hu Allahu ahad, zoti jam ash një i vetëmi, Allahu samed, që të gjithë kanë nevojshën për ta, a i s'ka nevoj për asken, lem jelid, o lem juled, as kalin, e as kush s'kalin prej ati, o lem jekullahu kufuven ahad, dhe as kusht nuk i përnjason ati. Ofendimi ma i madh Allahut Azzogjel i bëhet kur ti përshkuat ati fëmi. Ofendimi ma i madh kur ti përshkuat Allahut Azzogjel bashkëshorte. Pra ne jena në fundin e vitit që njerëzit për fat të keq dhe ata të cilet morin pjesë dhe i thojnë Allahut Azzogjel në namazin e tire Allahu Akbar, i thojnë Allahut Azzogjel Subhana Rabbi el A'la, për fat të keq solidarizohen me ata që i manifestojnë. Qëfarë manifestojnë u leo të ndërsh? Ata manifestojnë një fest pagane që kanë pretendu në të lashtën se drita, dita dhe nota janë dizota. Ata që e kanë adhuru ditën janë ata prej 25 djetor deri me 1 janar. Kanë manifestu dhe kanë kremtuan për çkakse? Kanë pretendu dhe kanë mendu se zgjatja e notës nënkupton dhe shkurtimi ditës asë murje e Zotit. Kanë mendu se asë sëmu Zotit tërë. Dhe me 25 djetor fillon ledhë të ndërshëm që notët të shkurtohet dhe ditët të zgjatët, atër ato kanë kremtu dhe kanë manifestu se ka fillu Zotit jonë me bo mirë. Valë qëli Zotit adhoron, Zotin e ditës, Zotin e dritës, apo e adhoron Zotin e krijuesin e ditës dhe natës. Pra do leo të ndërshëm, ofendimi më i madh ashtë Allahut Azza wa Jall ti ngjitet biftan dhe dituat e Allahu Azza wa Jall ka nevoj për fëmi, apo Allahu ka fëmi, apo Allahu ka bashkëshorte. Dhe tha pejgamberi Allahu, si shtë Allahu Azza wa Jall dhe më përgjeshtroj biri Ademit kur tha se s'ka mundësi të më rinqallë edhe njëherë. A nuk e din ishkreti se ai që të kriju i pari ka mundësi që të rikthej e sërish? Pra që ma jetë në Kurani Kerim ka nërën dhe më vetodat të ndryshme që nënkuptojnë dhe Allahu e dokumenton, Allahu e vërteton se Allahu është i plot fuqishëm. Jo ti e me të kriju, po Allahu është i plot fuqishëm, ai që ka kriju tokën dhe qelën. Dhe Allahu azza wa jall thot krijimi tokës dhe qelës ash më madhore dhe më madhështore se sa krijimi i njerëzve. A dini përse? Ndëgjoni këtë transmetim që transmeton Abdullah ibn Mesudi ku e komentonte, dhe Abdullah ibn Abasi ku e komentonte fjalën Allahut azza wa jall. Ku Allahu azza wa jall ditën e kiametit tokën dhe qiejt, tokën dhe qiejt Allahu i mbështjell dhe i merr në dorën e vet, siç ka thon pejgamberi, siç ka thon Allahu azza wa jall në Kur'an i Kerim. Thonte Abdullah ibn Abbas, po dhe Abdullah ibn Mesudi, toka dhe qjela sa e madhe ashtë vlelë të ndërshëm, toka dhe qjela për akursit Allahut azza wa jall ashtë shumë e vogël. Pra ndëgjone këtë transmitim ka Abdullah Mesudi që thot, mes toka dhe qjelës ashtë udhtim 500 vite, pas ta në qjelën e parë, trashësia qjelit parë ashtë me udhtu 500 vite,
mes diçejve 500 vite, pastaj në qeli dit dhe i treti dhe i shtati 500 vite, mbi katin e shkat të katit të qelit 500 vite, pastaj kursi Allahut është aq e madhe, që thonë të pejgamberi Allahut, toka dhe qela pan kursi të Allahut asi kurse një onos apo një halk me hedhë në shkretin, mbi kursi në Allahut azogjel, 500 vite ultim, pastaj 500 vite uj, pas kësaj kësajnë është arshi Allahut azogjel, toka dhe qela dhe kursi edhe të gjithë ta, pran arshi të Allahut azogjel, asi kur një halk apo një onos me hedhë në shkretin, krejt këtë Allahu azogjel i ka kriju, pra të Allahu thot në Kurani Kerim, e entum e sheddu khalkan e misema benaha. A ju jeni më të mështirë që t'ju krijoj Allahu apo qilin? Tila është më e mështirë. A ti që i kaq i vogël je më mështirë që të krijon Allahu? Apo qjeli që Allahu azogjel e ka bon zgjerimin e qjelit të madhë?